This is Senator Golden, and we are watching Amalite TV. Ashtu bashkadetar ndodhemi në Brooklyn, ku do të inaugurohet busti nën Terezës, organizuar nga senatori Martin Golden, pikërisht në kishën St. Antanasis, e cila nën Tereza ngrihet madhërisht me këtë bust, nëna me origjinë shqiptare. Për televizionin Alba Life, Kozeta Zylo, New York. Dhe pikërisht këtu jemi me Imam Tahir Kukaj, imami I xhamis Staten Island, një nga xhamit më të mëdha besoj të New Yorkut, dhe është kënaqësi që ne vim së bashku këtu me nën Terezën, sepse shpirti I tolerancës së popullit shqiptar, nën Tereza vërtet ishte katolike, por ajo kishte një komunikim të jashtëzakonshëm me të gjitha besimet fetare, të cilat I respektonte në qelizë të shpirtit të saj. Mirë se keni ardhur zoti Kukaj. Mirë se keni ardhur ju gjithashtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është kënaqësi vërtet që neve ju intervistojnë sot. Ju jeni imam I xhamisë së Staten Island dhe pikërisht vini sot për nën Terezën e cila me besim është katolik. Po s'do më se ne gjithë përkasim Zotin Xhelashanu, ne jemi shqiptar. Çdo gjë që ngrit emrin e shqiptarëve lart, ne jemi në favor të saj dhe përkrahim, ndihmojmë dhe jemi krenar për atë punë. Gjithashtu jemi besimtarë në Zotin. Ashtu siç ishte edhe nën Tereza, po shenjtë Tereza, që çështjen e ja dedikoj jetën saj besimit që ajo beson për mirëqenje njerëzore. Mirë kuptim, tolerancë, vëllazëllëk. Kënaqësi se vërtet xhamia e Staten Island është një nga xhamit më të mëdha të New Yorkut ku mblidhen mjaft shqiptar dhe jo vetëm shqiptar, por edhe të besimit musliman të shteteve të tjera nga vende të ndryshme të botës. Si e keni organizuar këtë? Foltorët, qoftë kisha apo xhamiat I përkasin Zotit. Atu njerëz besimtarët vini I lutën Krijuesit. Nëse si popull shqiptar, ne jemi mirë të organizuar këtu, qoftë besimin musliman, apo dhe krishterët më ortodoks, apo dhe katolik. Ne nuk bëjmë dallimin aty në cilët vinë falen në xhami, mirë po ndërtimin e kulteve tona fetare, në flasë konkretisht për xhamin tonë në Staten Island, kryesisht e bën nga puna vullnetare e muslimanëve shqiptar. Duke përfshirë këtu edhe të tjerë, mirë po kemi pas raste kur edhe shqiptarët të fesë krishtere, edhe të tjerë që nuk kanë qenë musliman, edhe nuk kanë qenë shqiptar, kanë ndihmuar xhamin, ndërtimin e xhamisë shqiptare në Staten Island. Ju faleminderit zoti Imam, zoti Kukaj dhe ju bekoftë zoti. Edhe ju gjithashtu zoti bekoftë popullin shqiptar. Faleminderit. Të dashur bashkëdhetar, këtu pranë kemi zotin Flamur Gashi, këshilltar I Presidentit të Republikës së Shqipërisë. Është në një aktivitet mjaft të ngjeshur gjithë këto ditë, shoqëruar nga komuniteti shqiptar dhe ja pikërisht sot e kemi këtu pranë jush, ku do të inaugurohet busti I Nën Terezës në kishën St. Antanasis. Mirë se keni ardhur zoti Flamur. Mirë se u gjem. Është kënaqësi besoj që është një ditë e shënuar për popullin shqiptar dhe veçanërisht për diasporën që një nga qytetet e mëdha kryesore dhe historike të Amerikës inaugurohet busti I Nën Terezës. Kudo që inaugurohet dhe vendoset shtatorja Nën Terezës është moment historik për shqiptarët, sepse Nën Tereza është pasaporta më e mirë jona, është pasaporta e cila ne hap dyrë të botës. Shenjta Nën Tereze tashmë e ka bërë atë që shumë pak kush e ka bërë në botë. Emri shqiptarit po ngrihet çdo ditë më lart me Nën Terezën. Këtu pas nesh shifet edhe te plakati vendosur ku shënon unë jam shqiptare. Kështu që ne duhet të jemi krenar në çdo moment kudo që është prezant shtatorja Nën Terezës, emri I saj, figura e saj dhe puna e saj. Është vërtet kënaqësi që jo vetëm që Nën Tereza është katolike, por ne jemi vlerësuar nga Papa si një komb me tolerancën më të madhe fetare në botë dhe është një shembull I jashtëzakonshëm. Si ndjeni për këtë zoti Gashi? Unë ndjem si çdo shqiptar tjetër. Nën Terezës nuk I thonë vetëm katolik Nën Tereza, por Nën Tereza I thonë gjithë shqiptarët kudo që janë. Pra është nëna e gjithë shqiptarëve, kështu që nuk ka asnjë lloj dallimi për sa I përket kësaj. Shqiptarët krenohen me nënën e tyre, Nën Terezën. Dhe ky është një fat I madh për ne, që dallimet fetare asnjëherë nuk kanë ardhur në plan të parë tek shqiptarët. E para themi jemi shqiptar, nga gjaku jemi shqiptar, pastaj prononcohemi ja jemi nga Vlora, nga Peja, nga Tepelena, apo jemi katolik, musliman, ortodokse, ku dion se çfarë. Mbi gjitha jemi shqiptar. Ju keni shoqëruar presidentin e Republikës së Shqipërisë, zotin Bujar Nishani, dhe konkretisht mbrëm ishte një aktivitet I madh, madhështor, kulturor, ku morën pjesë në inaugurimin e librit Zonjat Shqiptare në New York
për sukseset e tyre që kanë arritur në diasporë. Ishte një eveniment i bukur, ku pasqyrohej roli i femrës shqiptare në ndërtimin e një personaliteti të ri në diasporën shqiptare, dhe ky është një hap i mrekullueshëm i cili duhet të vazhdojë, sepse femra, nëna është shtylla e familjes. Shpresojmë e besojmë që ato nëna, ato vajza të suksesshme do të ruajnë unin ton shqiptar, do t'ju ruajnë gjuhën shqipe fëmijëve të tyre. Dhe atëherë neve do ta themi vërtet me mburrje, jam krenar që jam shqiptar. Ju faleminderit Zoti Gashi dhe gjithmonë ju urojmë sukses dhe presim bashkëpunimin tuaj vazhdimisht me shkollat shqipe Alba Life dhe nxënësit ju mirpresin sepse edhe profesioni i mësuesisë është vërtet është nga profesionet më të bukura dhe ABC-ja është Bibla dhe Kurani i shqiptarëve. Faleminderit shumë dhe përshëndetje më të përzemërta për fëmijët e shkollave tuaja. Ju faleminderit në emër të gjithë teleshikuesve të televizionit Alba Life dhe miru takofshim përsëri. Takofshim, faleminderit. Pran kemi kryetarin e shoqatës Dibra, zotin Dashnor Miftari. Është kënaqësi që neve bashkohemi të gjithë këtu me të gjitha shoqatat përfaqësuesit e ndryshëm sepse është Nën Teresa, nëna e gjithë botës dhe mbi të gjitha ne krenohemi për ta. Me shumë të drejtë, edhe ne si Librandi jemi shumë krenar me Nën Teresën. Është kënaqësi edhe që unë gjithë në para kësaj. Kjo është një figurë, një nën, një vajzë shqiptare që ka kontribu shumë për mbarë botën. Dhe ne jemi shumë krenar për Nën Teresën që kjo ka arritë të angren edhe zërin të shqiptare dhe më lartë. Dje kështë një takim të rastësishëm, me një grua të moshuar, me një prejardhje franceze, dhe një bisedim të shkurtën, emrin e kishte Teresa. Edhe mu më kujtoha që tja ceki, thashë, pas ke emrin e bukur, Nën Teresa, po a e di që Nën Teresa është shqiptare? Jo, tha, nuk e dinja. Thashë, si kam mundësi më së dish? Po ja, tha, që se kam dëgju asnjë, thashë. Ti jesh i sigurt, me plot bindje të them që nana Teresa është bi shqiptare. Dhe për këtë ne duhet të ndjehemi të gjithë krenar. Edhe ka një gjëra që duhet të theksohet, ne shqiptarët, musliman, katolik, e gjithë feve tjera. Kjo akoma na e përforcon ndërlidhjen, bashkëpunimin ndërfetar. Nën Teresa, si sot edhe vetë, jam e gjithë botës. Edhe realisht ne jemi krenare me Nën Teresën. Shpresoj që legjenda e kësaj të jetë gjithmonë shembull i mirë për ne shqiptarët mbar botën. Ju faleminderit. Ju faleminderit, ishte kënaqësi dhe me kryetarin e shoqatës Dibra, i cili merr pjesë sot konkretisht në inaugurimin e bustit së Nën Teresës. Ju faleminderit në emër të gjithë shikuesve të televizionit Alba Live. Faleminderit. Faleminderit edhe juve. Ne mishte të vini pranë shkollave shqipe. Patjetër, patjetër. Të dashur bashkëdhetar, është nevoja që të prezantoj Frederik Ndocin. Mirëdita, gëzuar ku do që jeni. Unë vi prej një komunitetit të cilën toleranca fetare nuk në lejë këtë zojen me këtë qytet. Bon demonstrata, jo shqiptar musliman, po turqit musliman që janë shkodër, sepse shqiptarët musliman ishin me ne. Sot komuniteti Open Mind i New Yorkut me një falënderim të jashtëzakonisht të madh ndoshta edhe prej tan qiejve për këtë sado e vogël, po ka shumë domethënie të madhe, sepse Nën Teresa nuk është mua vetëm e Shqipërisë, po është tërë botës. Nuk e di emigrantët që janë në Amerikë e dinë që Nën Teresa ka kenë 4 javësh kur ka ikë prej Shirok, sepse atje ka lindë në Shirok. Të fshati i Shiroks. Kjo është e vërteta historike. Po dalin tani janë këtu. Megjithatë, unë ju uroj tani të mirat dhe faleminderit që jeni sot këtu ju. Që mali dhe Kozeta dhe gjithë komunitetin tjetër. Është kënaqësi në emër të gjithë teleshikuesve të televizionit Alba Life, t'ju uroj mirëseardhjen dhe në fakt gjithmonë ju keni qenë pranë e veçanërisht pranë New York. Absolutisht, absolutisht. Faleminderit. Faleminderit. Tu pranë të dashur bashkëdhetar kemi artisten e madhe, interpretuesen e shkëlqyer Gilberta Lucaj. Ha, si je, a jeni mirë. Faleminderit. Ja, po shikojemi gjithë këto kohë, ditë për ditë. Ditë për jone ti bashkë, si. Pse jo, arti, letërsia, poezia, gjithmonë janë bashkë dhe të pandara. Pa tjetër, si dhe mësë është një gëzim i malë me kenë
Intervistu me për te e të këzete, ti e male. O, falem derit shumë për këtë. Qëfar do të interpretoni sot në këtë ditë kaq historike për kombin shqiptar? Deshte të interpretoj diçka në përnerin e Madhe Teresës, edhe thashtë interpretoj një pjesë që e ka interpretu edhe i mali jojo ma për një event për Madhe Teresën, edhe është një himn, edhe është shumë kështu i dhimshëm pak, si jeta saj, edhe pastaj do të një bah. Pojmë shumë suksese dhe miru ta kofshim për sëri. Faleminderit, miru pofshim. Të dashur bashkadetar, këtu pranë kemi sopranon e mirë njohur, Lindita Mezini Lole. Hey, Kozeta dhe Alba Life gjithmonë, shumë të mirë pritur. Tashmë janë bërë si familja e shqiptarëve në New York. Unë jam shumë kënaqur, ka qenë një javë intensive me presidentin Nishani dhe një kënaqësi e madhe për gjithë shqiptarët dhe sot në veçanti për inaugurimin e bustit të Nëna Terezës. Ne jemi shumë të kënaqur se është një simbol, jemi krenar për Nëna Terezën, edhe është një simbol i bashkimit të gjithë shqiptarëve. Shqiptarë kudo që janë njerëz punëtor, inteligjent, të zgjuar, që po e tregojnë veten nga dita në ditë, nga viti në vit, për aftësitë e tyre dhe rolin në shoqërinë e sotme. Se bota njerëzit të dinë se ndoshta nuk e njohin shumë shqiptarët e Shqipërinë, por sot me të gjitha këto arritje sukses që arrit shqiptarët kanë arritur, besoj se emri shqiptarëve është akoma më lart. Edhe ne jemi krenar për çdo gjë që shqiptarët arrin. Faleminderit, Kofteta. Faleminderit dhe shumë urime. Mezi po presim të dëgjojmë interpretimet e hymneve. Do të këndoj hymnin edhe do të këndoj Ave Maria nga Shuberti, që është një vepër shumë e njohur botërore. Mirënjohje dhe shumë suksese në emër të gjithë nxënësve të shkollës shqipe Alba Life, ku ju keni kontributin tuaj, dhe të teleshikuesve të televizionit Alba Life. Faleminderit, always, është kënaqësi për të punuar me nxënësit të shkollës Alba Life. Faleminderit. Tu pranë një artist i cili sapo erdhi, ju lutem prezantoni. Unë jam Pëllum Macaj, nga Dugagjini Shkodrës, jetoj në Itali, punoj atje, kam kënaqësi shumë madhe që ndodhem këtu mes bashkëlletarëve. Pse keni ardhur konkretisht? Unë konkretisht ishte një moment që nuk e di as vetë Zoti me bekoj dhe Madre Teresa. Masa 4 shtatori që unë i adresova Papa Giovanni Paolo II e Papa Francesco të një kuadrit të Madre Teresës, ajo me pruri, ajo pa ditë gjahë unë në këtë vend jam sot. Shumurime dhe është kënaqësi. Jëmë shumë i gëzuar që ndodhëm këtë vend me gjithë këtyre bashkëve adhëtarëve në Rum, me bazen e gjithë shqiptarëve. Ju faleminderit. Skënderbeu dhe gjithë kasë joti. Join us in Pledge of Allegiance. I pledge allegiance. It's all our pleasure and people. And be people dedicated to the needs of the poor. Help us to reach out and be a sign of love to all nations. Bless our gathering today. Keep us faithful to our calling. And may we truly honor the memory of Mother Teresa, for you are Lord, today and forever. Everyone, amen. Thank you very much, Monsignor. Now is United States National Anthem, Lindita Lola. Oh, say can you see dawn's early light, what so proudly we hailed
through stripes and bright stars, through the perilous fight, o'er the ramparts we must once so gallantly streaming, and the rockets with glee, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Today is a historic and big event, and this is made possible by State New York Senator Mr. Marty Golden, and President of Albanian Roots, who made proud like Albanian guy, Marco Kepi. Thank you very much for this such amazing day. And Monsignor, we are proud and honored to be part of this event. But not only, we have an our pride. He is the President of Republic Albania, Mr. Bujar Nishani. Thank you very much for this, your presence today, Mr. President. I am Kozena Turishta. I am Albanian. I have just 1 year and 5 months here, but I love America. I'm blessed I'm living here, but I am proud I'm Albanian. I love you all and thank you very much for your support. Now I invite Marco Kepi to say something in front of you and to thank everybody for your support too. Welcome Marco Kepi, the President of Albania Roots. You can all sit, my speech is very long. First of all, I want to start by thanking Monsignor David Quesada for welcoming the Albanian community to his parish, not just by allowing us to put a statue of Mother Teresa here, but by also allowing us, and he told me himself, that if we get an Albanian-speaking priest, we can hold Albanian Mass at St. Athanasius every Sunday. So we're going to work hard with that so we can get an Albanian priest here as well. Thank you, Monsignor. Secondly, I would like to thank Senator Marty Golden, who worked tirelessly for his community. Regardless how big or small that community may be, the Albanian community in his district, he treats everybody equally and he works as hard as he can to make sure that everyone gets what they deserve. And what a beautiful thing he did for us here by putting us in contact with Monsignor Quesada so we can have a statue of Mother Teresa here. We all know who Mother Teresa is and what she's done.
so I will let the senator speak for Mother Teresa. But today I will speak to you for people that do a lot of work, but they never get heard of. You never hear their names. They're never recognized. You see all this beautiful work, and you think it was just me, Marty, and the Monsignor. But the truth is, all these people that did this together did it for free. They bought the materials themselves. They did the labor themselves. They worked here every single day, and you can ask the neighbors until 2-3 o'clock in the morning to make this happen. So I will please ask all those who contribute to please stand and be recognized, starting with Belul Choku. Belul Choku didn't just show that he loves the community and he loves Mother Teresa. Belul also happens to be a Muslim. So we had Muslims, Christians, everyone together working here for Mother Teresa. So this is the beauty of Mother Teresa uniting everybody. Second, I would like to thank Nick Becci. Nick Becci was also very instrumental in helping us out over here, doing all the work, bringing employees, paying them himself. So he didn't charge us, the church, nobody a penny. Next would be Rick. Rick, please stand up. I think the past 2 months, Rick has been here more than the Monsignor in this corner, so he deserves a lot of appraisal. Followed by Edwin Dama. And a little info on Edwin Dama. The first donation we got for the statue of Mother Teresa, because they do cost a lot, was $1,000 from Edwin Dama. So I thought he made a mistake. He meant 100 and he added another zero. But the truth was, he actually did give $1,000. And over here, there used to be a tree about 50 feet tall. And I called a few companies to cut the tree. They asked us about $5,000-$6,000. So I remember that Vint owns a landscaping company. So I said, Vint, can you find us a company? He said, don't worry, I'll do it for free. The next day, they were here cutting down the tree. So thank you, Vint, for everything that you do for us in the community. Petrit Nika, the guy that put all the stones together. Thank you, Petrit, for being here every day and working so late at night to make this happen. Murad, please stand up, be recognized. Dimi, stand up, be recognized. Another person we'd like to thank is Father Michael Gelfand from St. Finbar's Church. He also donated, and he wanted to be here today, but he had another event as well. Alex Martin from the Indian community, Nesti Suko for putting that beautiful plaque on Mother Teresa, and Fabio Tocci, the designer, who did all of this. So I mentioned all these people that you probably wouldn't know who built this. So they're the guys that built it. I'm just the guy using the microphone. And there's one more person I would like to recognize that never gets recognized. And in 1990-1991, it was the first revolution against communism in Albania. And what happened was a group of people, small people, came together, rescued priests and imams from jails, and they held the first Catholic mass at the Catholic graveyard in Škoda, where Mother Teresa grew up. And I would like to recognize my father, Marian Leka. He was one of those people that made that possible. So first thing against communism, and that's when Mother Teresa came to Albania, and she met with my father personally to make sure that she thanked everybody that brought religious freedom back to Albania. So thank you all, love you all. I can't wait to unveil the statue. Thank you. All the other honorees to make it shorter than mine, because the president has a short flight. Thank you. One last thing, we're going to play a video on that truck. It's the whole process, how everything went down. So it's on fast forward, so every now and then check it out, how it was and how it is now. Thank you very much. Valentina Ivezaj, I am a flower. She's a lovely girl and she wanna sing today for all of us. Salve murador que
Mastemia, Ashipania, Ashipania, Kurtashka Yuna, Verpat, Prinka je vužda metor, Engrej koken tuke, Nare, Jamar sure, Jamar shipatar. Please, we ask the Imam and the Rabbi to come up over here, say a few words. And if Father Nathan has arrived from the Albanian Orthodox Church, we also welcome him to come up here. Thank you. I'm Rabbi Matt Carl from the East Midwood Jewish Center, just a short drive over that way. This is a very exciting time for me, and I hope as a representative of the Jewish community, just to say a brief word. We speak in Hebrew of great women, often using the phrase Eshet Chayil. An Eshet Chayil from the book of Proverbs is a woman who does great things for her family, for her community, and especially in the realm of tzedakah, of justice in the form of charitable works. But most importantly, perhaps, in this case, the word Eshet Chayil, Chayil is similar to the word for soldier. And Mother Teresa was a woman who embodied peace in so many ways. And it's wonderful to imagine that her message will be brought to the world in such a way that we will all be able to look at a person who fights and say they were fighting for peace. Fighting for peace and for justice and for tzedakah. Thank you. Mirdita, good afternoon. This is Imam Tahir Kuke. I'm from Albania Islamic Cultural Center in Staten Island. On behalf of our community and on behalf of all Albanians, Muslim and Christians, and would like to thank Marko Kepi and Albania Roots and everybody who helped you to put this together. Senator Golden, President Nishani, Zotni Fatmir, and everybody else here. Usually imams and rabbis probably, and priests, we like to talk for a long time. This is our mission actually in life. I would like to share very few words of Mother Teresa talking to one of nuns, Sister Mary Janice. She went to Mother Teresa asking her to join her in her efforts of serving the poorest of the poor, the people that are the most needed. Mother Teresa told her, you go back where you came from and find your own Calcutta or Calcutta. Nowadays, if you want to honor, as Almighty God has honored Mother Teresa, as honored Mother Teresa has honored Albanian people and honored human race, we have to go find our Calcutta, serve those in need, the poor, the sick, the unwanted. That's what it was, the most biggest poverty, as Mother Teresa said. So we want to do, bring back her image, her service, to our own manners, to our own activities. So this is how we honor her. Mother Teresa, she is already honored by Almighty God. She is honored by her legacy and hard work she has done throughout her life. And she is honored as well, canonized as a saint. God bless you all. Thank you very much. Now I would like to invite State Senator Marty Golden to the stage. Victoria, please bring the proclamation. Victoria. Also, I would like to recognize the General Counsel from Kosovo, Mr. Fatmir Zami, who's here. Thank you for coming. And Assemblyman Mark Jonah and his wife came all the way from the Bronx, so please give them a round of applause. Thank you. Look at this crowd. You should be proud of yourself. Every one of you. There's many parishes across this great Brooklyn, Queens diocese. Hundreds. Hundreds of Manhattan and the Bronx and Queens. Hundreds. But only one parish came and would be able to have this wonderful, wonderful Mother Teresa and find a home for Mother Teresa, because of the many Albanians that are moving into this community today
but the many people across this great world, from the many different countries and languages and Jewish and Muslim and Christian, you name it, everybody has that special place in their heart for such a great lady, such a great saint, Mother Teresa. So I thank you, Monsignor Quesada, for allowing and placing this wonderful, wonderful statue, giving this statue a home for this great community, for the community of Brooklyn and Queens, and for the community of this great city. I will tell you, ladies and gentlemen, we call him the Pope of Bensonhurst. Yes. Yes. You know why? Because he is a can-do Monsignor, and that's what we need, can-do Monsignor. Thank you, sir, for your great dedication. Thank you for what you've been able to do. You're a great, great man, a great church leader, with great spirituality and great leadership. I want to thank Albanian Roots, Marco Kepi, for his great work, and all of our Albanian Roots. Give them a round of applause. I know that we're joined by my colleague here in the City Council, David Greenfield. Give him a round of applause, ladies and gentlemen. He is the one that's actually sponsoring the street cone naming right here in honor of Mother Teresa. So give him another round of applause, ladies and gentlemen. President Nishani, thank you for taking the time, for coming here, for recognizing Mother Teresa, recognizing our good Monsignor, recognizing this great, great parish, recognizing this great community, recognizing not only the Albanian communities, but recognizing the great city of New York. Thank you very, very much. I am cutting my words short so that we can, in fact, hear from both the President and, of course, the Monsignor with the blessing of this great statue. I also want to thank the ambassador who's also joined us. I'll give her a round of applause as well. Thank you very much. This Mother Teresa, this saint, this great woman, has done great miracles for many people across this world. Those today that are praying to this great saint are receiving miracles each and every day. We have to believe, and when we believe, things happen. Things happen in our lives that you can't explain. And that's why Mother Teresa is a saint today, because of the great wonders that she did in Calcutta, born in Albania, became a nun in Ireland, but today she marked on across this world in making a difference for each and every one of us, regardless of where you're from. Truly a great saint. I pray to her on a regular basis. Make sure you get a card going home today to turn and be able to pray to Mother Teresa, especially if you have anybody that's sick or in need, or just to get through some of the stress of daily life. Thank you. God bless you. God bless our great nation, the United States of America, and God bless all the work that you have done. If you could please join me. We have a resolution up here. President Nishani, come up here, please, from the governor of the state of New York. We have this resolution that made here in the state of New York, Mother Teresa Day. She died September 5th in 1997. And we've coronated, obviously, in the September 4th here in this great coronation in Rome. And we here in the state of New York have acknowledged that, and we have made a day in honor of Mother Teresa in resolution for that day, naming September 4th Mother Teresa Day. President? Here's a proclamation from the State Senate, and this proclamation is to honor the President for his honor for coming here today, for all of the good work that he does in Albania, for the good work that he's done in the UN this week, and for coming here to Bensonhurst and recognizing the great people of our great community. Dear Monsignor David Quesada, dear and honorable Senator of the State of New York, dear President of the Albanian Roots,
Network, Marco Kepi. Dignitaries, dear authorities, representatives of the clergy and the New York's believers, ladies and gentlemen, brothers and sisters in this meeting. Today is the last day of my several days visit in the wonderful city of New York, a city that never sleeps, a city that for us, the Albanians, is often personified with the wonderful music of the song of the unforgettable Frank Sinatra, New York, New York. Just like all other times when I have had the chance and the opportunity to visit this stunning city, the moment of departure has always been accompanied by a sense of personal compassion, wishing I had much more time to stay here, to see around, to visit impressive places and meet as many good people like you as possible. However, the day today is very special, and I not only feel really excited, but also privileged, because I'm among honored friends, among brothers and sisters, for a reason that makes my heart beat hard. Our dear mother, Saint Teresa, is with us today. And all of us had just a few days ago the unrepeatable and unique luck for our generation to witness her canonization in a historic ceremony that touched the hearts and God instilled internally in the minds of all the people across the world. From this moment onwards, Saint Teresa of Calcutta will proudly stand here to welcome and see of hundreds and thousands of children, men and women, who come every week to your church of St. Athanasius. Thousands of people who pass by here every day will have the opportunity to see, to remember dozens of sayings and messages which she gave to the entire world in such a bravery, wisdom that are very significant also nowadays. I'm convinced that all of you and everyone else who lives in Brooklyn will be inspired and take the examples of the life and work of the Albanian saint. We are very fortunate as a nation that Albanian blood ran into the veins of this unique woman of her acumen. There are many cases, and I'm sure that even today you may notice and affirm that. When many people across the world speak about the Albanians, their mind immediately goes even to Mother Teresa. The mother of the whole world became the Albanian and worldwide caring mother, both earthly as well as heavenly, with her internal work, with her iron will, with her boundless love. Mother Teresa is the most precious gift that the Albanian nation has generously bestowed to all mankind. Thank you.
And for her part, Mother Teresa, the saint of love, of compassion, of unshakable trust in God, wisdom, compassion has been, is, and will always be present wherever human beings are suffering, wherever human soul is lying, wherever human heart is in danger of stopping. Here as well as here as there, in the past as well as now, and even in infinity and in eternity. Dear participants in this meeting, in this dedication, I wish to express on this very special occasion my deepest thanks to the organizers. The Albanian Roots and Mr. Marco Kepi, to the Senator of State of New York, Mr. Golden, to Monsignor, and the cleric, who continuously illuminated your root of faith in God, in goodness and love towards each other. Not easy, but on the contrary, it is very difficult to follow the example of Mother Teresa, to live a modest life, to avoid being attracted or tempted by the material, but only by the spiritual, to be inspired by the work of this woman who was petite by body, but great by deeds. This means to be more and more human every day more, to cherish unselfish love for others, to give without taking anything in exchange, to donate infinitely and eternally. Therefore, we are and will be proud forever as Albanians, and not only because Saint Teresa is the most precious gift that my little country has generously bestowed to humanity, but because even such great tradition that Albanian nation in centuries has promoted to entire the world, the readiness to offer welcoming and help and assistance to anyone who has been in need. Finally, I loudly confess before you that I feel proud to be a fellow citizen of Saint Teresa, and that I feel very proud to be Albanian. And allow me concluding my address, which I had honor to deliver in this place. We as Albanian have to be grateful to this great country like United States of America, to American people, for welcoming Albanian people generation to generation anytime that they came in this great country and this great nation. We as a nation and as a country are extremely proud to be considered as a friend and as ally of this great country and this nation. I would like to conclude my speech thanking everybody of you being present in this ceremony and wishing all best to your families, to you personally, to all people of Brooklyn, of New York City, and United States of America. God bless Albanian, God bless United States of America, God bless American people. Thank you very much. I ask the elected officials, all those that made this possible, please stand up as we get ready to unveil the statue. And we were just joined by Father Nathan from the Albanian American Orthodox community. Thank you for coming, Father Nathan. Join us in unveiling the statue. And the chorus of St. Athanasius, please get ready to perform after we unveil the statue. Thank you. You guys are ready. One, ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Upon it be filled with her virtue, especially her virtue of love for God's poor people. Amen. Amen. I can't hear you. Amen. That was nice singing. That was for you, praise. Next year. I was going to call you for that. Yeah, I'm going to need it soon. Guys, you got to go. Stay back. Excuse me. Stay back. Beautiful. Hey, atrapucha meraku. Ya tash. Lezër dhe motra, urime të gjithë ne. Marku Kepik e për një kukë të shkëllqyshme, urime të gjithë organizatorve, ku ka shqiptarë pas dashurie, pace e lukëri gjithmonë. Unë Alpria dhe Gjona e me kolegë të misot, dhe të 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 shqipe të kukë. Këta shupaskaletar, të pram kemi Zotin Marku Gjona, politikanin e parë shqiptarë, që shullur në karitet më të lartë në politikën amerikane. Dhe a bat që kemi këtu me të dejanë. This is Senator Golden, and we are watching Abilite TV. Të dashur bashkëdhetar, këtu pran kemi gazetarin e minjohur të zërit të Amerikës, Zotin Gjonekaj. Jo vetëm që ka qenë gazetari zërit të Amerikës, por ka dhe një kontribut të matë për Nën Terezën. Besoj, mos të gabojmë, e jeni njëri u parë që keni intervistuar Nën Terezën. Po, besoj që po, sepse ajo nuk ishte ambjente shqiptare dhe unë kisha një qëllim të caktuar. Një bella pyetje, ku dhe të vizitoj Shqipërinë, në kohë, një dhe ishte kohë e të sekundës, dhe kisha të shirë që ajo të ishte Shqipë. Në kjo ka që e tima ime se ka sëtaj se e të vizitës me në Nën Terezë. Dhe shira e saj, e fendë, e mjetët informacionit, kërkimë si që e shtetë Amerikës që duhet të vizitë Shqipërinë, edhe e të vizitë Shqipë. Dhe këto i realizova, i të më drejtën, por sot kam të qatë veçanë, kam emocionit, sepse unë e kam jetua 10 vjetën këtë
mesajë dhe gjithmit e mi, jali ma, jali Gjoni dhe vajza Terezia, para do thuaj se 20 vjetësh pakëzua këtu me emin Tereze. Dhe vajza e botës time ka emin Tereze dhe vajza e Roxana që ka mërë në tragedinë 11 shtatorit në World Trade Center e ka emin Tereze. So, në familjen tonë kemi 3 gradë, të një ajtë ishin vajza, po 3 gradë emin Tereze. Dhe të gjitha janë shëndosh, mirë, janë martuar, dhe më kanë pas farë që ka kanë emin Tereze dhe kam marë sot prej janë kështë këtu, sepse këtu kam pakëzumënin, kam jetu dhe kam emocione, sepse janë është një shkanë që lidhet. Dhe pakëzimi, nga nga Tereze, për qëtë e mashë, lidhet e pakëzimi se ditën e lindjes. Dhe duhet më të kanë një 27 gushti, se ishte pakëzua, me 26 ishte e lindë, por ata im përmbajnë regullave natyre të që janë caktuara. Kështu që këj komunitet do të rritet, do të nderohet, do të marrë shumë nga nënën Tereze, dhe kjo është një bimë jashtë zakonisht e mirë, dhe du të vazhdojmë. Unë kam pas lidhje të veçanta me nënën Tereze, kam pas korespondenca, kam takuar, kam biseduar, kam intervistuar, kam vajtur edhe në varimin e saj në Kalkut Bindi, 6 pushtesh, linja, 27 vaksime, 5 shtatori është pita e tjeqës, 10 shtatori është pita e inspirimit të saj, pastaj është dita e beatifikimit 19 tetori, pastaj është 8 tetori është dita e fitimit të qërë në topit, dhe 19 tetori është dita që ka bajt gjallin në komit e bashkëpura vitin 1985 në rastë. Jemi si një senator Martin Golden, jo vetëm që është një dashamirës i madh i diasporës shqiptare, por njëkohësisht edhe i këtyre nxënësve i shkollës shqipe Albalaj. Thank you so much, Mr. Golden, what you do for Albanian community. Thank you very much, it's a great day to be here. This Mother Teresa did so much, not just for Albania, for Calcutta, for Ireland. She did everything around this world. Miracles to this very day being passed as we believe in the spirituality and the greatness of this great woman and what she was able to accomplish. Just that Monsignor Quesada could say a prayer inside the church and had personally met Mother Teresa back in the 1990s with the Cardinal was very, very telling. And the President of Albania being here is joining us, and the Ambassador joining us for Mass, very, very significant. And all of these great children coming out today to play a role in the contributions that Mother Teresa has made to this great world is great, really great. Albania, great. United States of America, great. Thank you so much. God bless you, Martin Golden. Thank you very much. Pikërisht Arsi Gërbi do të thotë diçka për nënë Terezë. Gjikohet ka nënë Terezë. Gjikohet të mendosh, gjikohet të lutesh, gjikohet të qeshesh, është burimi fuqis, është fuqia maj madhe në bitok, është muzika e shpirtit, gjikohet për të luatur, gjikohet të duhash dhe të duhesh, gjikohet të japësh, është sekreti i rënisë e përjeqme, është ta shumë i shkurtë për të qenë egoist, është privilegji dhënë për Zotit. Zotit të bekoftë Arsi, give me hug. Pran kemi me Lindën, një vajzë shkëlqyer, një studente që do të priste ta recitonte para presidentit, po për arsye të programeve edhe të kohës së ngjeshur nuk mund të ndodhë. Le ta recitoj tani në ditën e shenjtë të nënë Terezës. Njerëzit janë të pa arsyeshëm, të pa logjik dhe egoist. Duja të me gjitha të. Kërban mirë të tjerët të akuzojnë se nisesh nga egoizmi. Bëj mirë me gjitha të. Në sukses fitan miqë të remë dhe armiqë të mërtjetë, përparo me gjithën të, të mirën që bënë sot dhe të haroj nesër, bëj mirë me gjithën të, ndërshmëria dhe sinqeriteti të bëjnë të brishë, je i ndërshëm dhe i sinqertë me gjithën të, atë që ndërtojnë të vite, për mund të gërë, mund të të shkatroj brenda natës, ndërto me gjitha ta. Njerëzit duan ndihmë për mund të të godasin, po ti ndihmosh, ndihmoj njerëzit me gjitha ta. Jepi botës më të miren që ke dhe ajo do të thej dhëmbe. Jepi botës më të miren. Këtu pranë zënë se të shkollës Shqipë Arbalajt ju bashkua dhe këngëtarin një njohë Vedat Ademi. Përshëndetje për gjithë shqiptarët në Amerikë, përshëndetësi që jam sot në terrorimin e
senatorës në të jetëm, për shnëtësi e madhe. Cilën këngë kemë të preferuar, vetëm një strofë mund në e këndosh? Nga këngët e mija. Po se ditë gjitha e në preferuar. Okej, këtu ke shqirë. Okej. Zori te më shumë, era vjenë më sjellë kujtim të në, në kam nevoj për ty, të shonë në sy. Bravo, bravo, faleminderit shumë. This is Senator Golden and we are watching ABBA Live TV. Falemderojnë shkollën Shqipe, ABBA Live, gjithashtu dhe televizionin shqiptar këtu në New York, ABBA Live, për mbështetjen e tyre, jo vetëm për ditën e Nën Teresës këtu, po për mbështetjen që bën çdo ditë për komunitetin shqiptar, për festa, për gëzime, për parada, për çdo gjë, sidomos për shkollën Shqipe, që kurrizi këto fëmijë midis Amerikës me traditat dhe kulturën shqiptare. Ju falenderojmë nga zemra dhe shpresojmë në të ardhmen të bëheni sa më të mëdhej dhe sa më të mirë. Ju shumë falenderoj. It's my privilege to be here today to have this beautiful saint find a beautiful home here at St. Athanasius in Brooklyn. All the great work that she's done with Albanian, all the great work she's done in India, all the great work she's done around the world and all the miracles that have been passed and done and passed down to all these different people that needed help. She's truly a great person, truly a great saint, one that has reached into the hearts and souls of many, many people across this great world. She's regular Christian, Jewish, or Muslim, everybody knows what this good woman has done. She's touched every one of us. Thank you.